Më pak se 30 minuta i kanë mjaftuar për të lënë detyra dhe parlemëruar inspektorët e shkodrës, drejtoreshës e përgjithshme të tatimeve Briseida Shehaj, gjatë një takimeve dyrë të mbyllora të zhvilluar në Grand Hotel Europa, ku pjeset ishin edhe inspektorët e autoritetit komtar të ushimit, inspektoriatit e higjenës dhe ati të punës, Shehaj la detyra të qarta për mënyrën se si duhet operuar në teren në luftën e njësur ndaj informalitetit dhe evazionit fiskal. Burime për nda mledhjes, kam bërme dhije për të vë një se sheha ka kërkuar që grupet e punës të operojnë të përbashkëta, duke caktuar inspektor për gjdo zonë të cilë do të dalin e teren nga ora 8 mëngjesit dhe në orën 20 të mbrëmjes. Nësi duhet kaloj gjdo biznes dhe përbal shkecve të ligjit, toleranca duhet të jetë zero. Drejtoresha e përgjith shme e tatimive nuk ka hezituar të kujtoj inspektorve që do të mbulojnë zonën e verjut edhe fjalet e Kryeministrit e dirama, se kushtën ton të abuzoj me dëtyrën do të përbalët me burgun. Lufta nda informalitetit, formalitetit, Shehaj ka kërkuar të bëhet me transparentës duke mos neglizhuar as një rast si për regjistrimin e biznesit dhe punëtorve pa isjen me kas fiskale e deri të kleshimi kuponit tatimor. Kush nuk e she vetën të përgatitur për këtë gjë, të hap rrug ka shtuar drejtër e shepër gjithshme tatimeve Shehaj, e cila në fund e ka mbullur takimin duke feksuar se kërkon rezultate konkrete në këta aksion barkomtar. Në dalje e pyëtur nga TV1 Channel, lidhur me u diskutua në këtë takim dhe aksionin e njësur prej 3 ditësh, Shehaj i mjeftoj si përgjigje vetëm një jo. A thoni ti qka rreth takimi jo? Ja, jo. Ja. Tatimorët të shkodrës së bashku me inspektor të drejtorive të tjera të përfshira në këtë aksion, dhe ta njësim punën të hënën e 7 shtatorit, duke zbarkuar në teren me kontrole të bizneseve. Pjese këti takimi ishin edhe inspektor të rritë e rekrutuar të cile do t'jen pjesa administratës statimore në tre muajt në vijim për të përmbyllur këta aksion të njësor.